shtëpisë së vjetër i ndërtoi një themel të ri. Betoni shtesë mbase do të shpëtoi familjen Popaj nga fortesa e Rovecit, kurdo që fshati vërshohet siç ndodhi në shtator të vitit të kaluar. Dëmet që ju shkaktuan atë rovecasve ju shpërblyen tek tashti. Kemi prap me riparu mrena shumë sene, e besoj që ja dalëm dyqysh pak edhe me këtë ndihmë. Ndihma qeveritare po vlerësohet të jetë e vonshme. Po ajo është krejt të qeveria me vonesën për bujësikin që të maherët pravisni ma vonë. E këna i kemi najtë, dy jo kemi najtë në përshpijat huja që s'kemi pasku me flajtë. Gjithsesi, përfituesit e 90% të dëmeve e që janë 323 familje, po thonë se parat do t'i përdorin për renovime. Domët jenë në shumë të mëdhaja, po sa do që jënë, mjaftoj. Po vonesa është shumë e madhe. Drejtori për ekonomi, zhvillim dhe turizëm Erhan Morina tha se si komunë kanë marrë masat e nevojshme në hapjen dhe rregullimin e shtretërve të përrenjve me qëllim që të mos përsëritë ndëmtime si ato të 17 shtatorit të 2022-s.